nderuar shikues mirë mbrëma, mirë se takohemi në argument. Pas një dekade qeverisje nga ana e VMRO DPMNE-s dhe Nikola Gruevski, tani timonin e qeveris pretendon ta merë LSDM-ja dhe Zoran Zaev. Tani për tani janë të dukshme vetëm ndryshimet në ndërrimin e roleve nga VMRO në LSDM. Por në fakt, në opinion, mbetet akoma çështje për tu analizuar sa kjo shumicë e re e cila pretendon të jetë si shumicë e re qeveritare, të jetë reformatore, të arrihë të realizoj premtimet e dhëna në çmënyrë dhe me cilat parti politike shqiptare do të realizohen reformat e paralajmëruara. Për këto, si dhe për momentet më aktuale në skenën politike në Maqedoni, si dhe për kushtet e shqiptarve, të cilat janë dakoduar të gjitha partit politike shqiptare për mes deklaratës së përbashkët që u firmosë nga Zoti Ameti, nga Zoti Kasami, nga krerët e aliancës që të realizohen kushtet e shqiptarve. Sonte në argument flasin profesorët universitar Zoti Jusuf Zejneli dhe Zoti Isak Sherifi, mirë mbroma profesor të nderuar, mirë se keni ardhur, analisti politik Ilir Luma, mirë mbroma Zoti Luma, mirë se keni ardhur, dhe opinionisti dhe njerët edhe gazetar Blerim Hyseni, mirë mbroma Blerim, mirë se keni ardhur në argument. Zoti Zendeli, ju jeni profesori cili ligjeroni të drejtën kushtetuese, dhe sigurisht që jeni i njoftuar, prandaj edhe do të filloj argumentin e sotëm me vendimin e gjykatës themelore, vendim ky që tronditi opinionin me shqiptimin e dënimit për 8 persona të akuzuar me 6 muaj burg me kusht që mos të përsërisin të njëjtën vepër brenda 16 muajve dhe për personin e 9 dënim me burg 1 vjet e gjysëm me kusht gjithashtu që mos të përsëritet vepra brenda 5 viteve. Dhe tani, si pas jush, si e interpretoni në aspektin juridik, ligjor, këtë vendim të gjykatës themelore? Pse e solli këtë vendim? Pikërisht Republika e Maqedonisë vazhdon të reflektojnë në pasojat e krizës së thellë politike të cilat fatkeqësisht ende ndodhin, dhe në kuadrë të funksionimit të demokracisë së brisht dhe jo stabile të vendit, dhe në njëkohësisht kjo është edhe një nga shenjat e balafaqimit mos funksionimit efikas të shtetit ligjor në vend dhe pikërisht bazuar në këto premisa, në këto ndodhi, dukuri, ngjarje, edhe vetë programi i qeverisë së re e cila pritet që të zgjidhet, kryesisht quhet program reformues, pikërisht për të tejkaluar të gjitha këto sfida, të gjitha barrierat të cilat paraqiten sikurse në sistemin gjyqësor, në organizimin, funksionimin e administratës shtetërore publike dhe në tërsi në gjitha resorët vështësit që përgatiten, që ndodhin, dhe pikërisht kjo është edhe synimi i, mendoj që i reformimit të sistemit juridik dhe për atë pra edhe shumicë e re parlamentare programin e qeverisë së re, për asë se zgjedhja qeverisë në të spjegojnë më vonë, nuk është qeveri reformuese, por është qeveri standardin kushtet e regullta parlamentare, por programi do tjetë reformuese, dhe pikërisht këto janë ato sfidat të cilët duhet të merët pra qeveri e re, me qëllim që definitivisht të respektohet funksionimi i shtetit ligjor, të funksionojnë gjitha institucionet në mënyrë të pavarur, dhe paku e lirive dhe drejtave themelore garantuar me kushtetutën e vendit dhe me konventa ndërkombëtare të respektohet nga gjitha institucionet. Blerim, si pas jush në aspektin politik, cili duhet të jetë epilogu gjyqësor për dhunën në kuvend, a ishte i drejt kjo i vendimi gjykatës themelore dhe ku ishin lëshimet fillimisht që ndodhi kjo që ndodhi? Mendoj që... A ishin të pritshme thjesht këto vendime? Gjykata, jo, realisht në aspektin juridik, dhe më thonë nuk pritej një se sulmohet institucioni më i lartë dhe dënohen individet me 6 muaj, burg me kusht, kjo nuk mund ndodhë, nuk ka ndodhë dhe nuk besoj se mund ndodhë dhe një shtetë tjetër. Po, kjo vendimi gjykatës për mu, pak sa me alegori dhe ta interpretoja vendimin e gjykatës, jep mesaj të qartë për mu dhe për gjithë opinionin, për gjithë votuosit në Maqedonisë, nesër, kur nuk do tjenë të knaqën me gjdo deputet të cilin e kanë votuar, mund të shkojnë në parlament, ta sulmojnë fizikisht, ta sulmojnë dhe arsjetohet 6 muaj me kusht mrenda një vitit e gjysë të mos e përsërit veprën, pas një vitit e gjysë i vjen kjo nëse bëjmë matematik, i vjen mrenda një mandati 4 vjeqar deputetin, qytetari ka mundësi 2 herë të rafë në kuvend.
turpi më i madh është domethënë merret një vendim i cili nuk mund të arsyetohet me asnjë ligj dhe me asnjë konvent. Dhe jo rastësisht deri tani edhe faktori ndërkombëtar, edhe gjitha raportet që janë dhënë për Maqedoninë në shënjestër kanë qenë gjykatat. Domethënë tani vetëm kur është në formim qeveria e re dhe kur edhe më tej vazhdon qeveria e vjetër të ketë njerëz të vet për të mbrojtur që nga vendime gjyqësore vërejmë një kontradikt mes pushtetit gjyqësor dhe qeverisë në formim dhe shohim se realisht ato që kanë qenë nga që kemi dëgjuar nga përgjimet e që dolën në opinion edhe më tej po vazhdojnë. Kush e di se çfarë mund të ndalë pas 10 vitesh nëse ne dalim përgjimet e kësaj periudhe se si është vepruar. Do të sulmohet institucioni më i lartë i shtetit dhe dënohen njerëz me 6 muaj me kusht. Kjo besoj se është dokument është i tepër. Aq më tepër kur ditën e djeshme në media u publikuan edhe pamjet nga pamjet filmike nga kamerat e sigurisë ku shumë qartë shihej se cilët deputet të VMR-s ishin te holli dhe hapën dyert ku hyn masa protestuese brenda dhe ju jepeshin edhe instruksione se si duhet vepruar. Identifikimi... Dhe një ditë më vonë gjykata themelore jep një vendim të tillë. Domethënë ky vendimi është sjell ndoshta edhe për të nxitën edhe më tej tensione në Maqedoni, por shkak se unë mendoj se tensionet këtu nuk do të ndalen, jo vetëm tani kur në këtë periudhë kur ende s'është formuar qeveria, por tensionet do të jenë në vazhdimsi. Dhe ju keni individ të cilët sot futen në gjykatë, jashtë gjykatës protestojnë ata të cilët gjithashtu duhet të jenë thirrur në gjykatë. Dhe policia apo institucionet nuk ndërmarrin asgjë. Dhe në një anketë që kanë bërë televizionet, ata nuk për veprimet e tyre as nuk amendën dhe sikur burrat për atë që ka ndodhur në 27 prill. Madje edhe duhet të shënohet. Domethënë veprimi në kalendarin e festave. Po, veprimi i institucioneve duhet të jetë më i shpejt. Zoti Luma, çfarë mendoni ju? Un shumë shkurt do jap mendimin tim lidhje me vendimin e gjykatës themelore. Pra, kemi të bëjmë me një vendim shumë skandalos. Një vendim që nuk mund të arsyetohet, as të shpjegohet, as me nocionin e gjitha koncepteve që njeh ligji dhe e drejta ligjore, po aq më pak edhe me konceptin e filozofisë së drejtës. Sepse ka raste kur ndonjëherë përmes së filozofisë të së drejtës mund të tejkalohen disa probleme dhe të zbutet ndoj akuz apo të bie ndoj vendim më të butë kashi dorazve, ashtu të them. Pra, kjo në tregon për një gjendje jashtë zakonisht të mjerushme të pushtetit ligjor këtu në Maqedoni. Kjo tregon se pushtetit ligjor në asnjë mënyrë nuk ka funksionuar në bazë të koncepteve që njeh drejtësia, por këtu kemi të drejtën politike, drejtësi selektive, krye këput në diktatin e partijës politike që tashma është në opozitë. Dhe të ndërlidhem edhe me aktualitetet tjera që duhet të pasojmë në të ardhmen, qeveria do të ketë shumë punë, në rend parë, spaku këtë kam thënë edhe në debatet tjera, në rend parë duhet të rindërtohet rëndësisht pushteti juridik, institucionet e këtij pushteti dhe më pastaj të kalohet edhe në aktualitetet tjera që nuk janë të dorës së dytë apo të tretë, por përparësi duhet qeveria aktuale, mendoj qeveria e ardhshme, e re, të japë pikërisht eliminimit të këtyne mangësive dhe skandaleve që ndodh në gjyqësinë e Republikës Maqedonisë. Profesor, çfarë mendoni ju për vendimin shkurt... e gjykatës themelore? Kush duhet ta mbajë përgjegjësinë për këto vendime? Vendimi i gjykatës themelore mbi dënimin e huliganëve e jep mesazhin e qartë. Qeveria e ardhshme që duhet të formohet, sintagma kryesore që do të ballafaqohet, duhet të jetë gjyqësori.
depolitizimi total i gjyqësorit. Nuk është e rasti këtu, shqiptarët në kontinuitet janë dënu me burg përjetshëm, ndërsa huliganët dënohen me 6 muaj apo 1 vit burg. Këtu do thotë që në kontinuitet në Maqedoni kemi drejtësi selektive, kur janë në pyetje ato që e tha paraprakisht Blerimi, në një shtet ku rrihet deputeti, edhe faktikisht amnestohet krimineli, mendoj që qeveria ashme do të ketë shumë punë për ta depolitizu gjyqësorin skajshmërisht, edhe se Maqedonia, pavarësisht se do të formon qeveri, sfida e radhës do të jetë pikrisht me gjyqësorin, edhe në kontinuitet pak a shumë do të kemi zbutje të krizës Maqedoni. Profesor, sërisht edhe një rreth pyetjeve sa i përket reformave në drejtësi. Ka duhet t'ja nisur? Reforma në drejtësi nënkupton shumë, por do duhet të kemi ndryshime në ligje apo për ka duhet nisen reformat? Ndryrimin e njerëzve, gjykatësve, si? Më këtë do të ndërlidhja së bashku me çështjen apo procesin e zgjedhjes së qeverisë së re, me që Republika e Maqedonisë aktualisht gjendet në procesin e konstituimit të institucioneve pas zgjedhjeve të fundit parlamentare, pas zgjedhjes së kryetarit të parlamentit që fatmirësisht tani shpresojmë që edhe kryetari i parlamentit me punën e tij, unë disa herë them që të reflekton gjashtëm sikur si spikeri në Angli në zgjedhjen e divergjencave, kontradiktave në mes të subjekteve politike dhe mendoj që është duke reflektuar për fat të mirë që ajo do t'i kontribon në fakt kryetari i parlamentit me punën e tij për shpejtimin e zgjedhjes së krizës politike, stabilitetit të institucioneve, dhe këtë do të ndërlidhim me faktin e zgjedhjes së qeverisë së re, që mendoj që krejt kjo duhet inkorporuar në programin e qeverisë. Dhe pikërisht ne dëgjojmë më shpesh në opinion pra ditëve të fundit qeveri reformatore. Në rregull, por pushteti gjyqësor është pushteti i pavarur, punon në mënyrë autonome. Pikërisht dhe mund të ndryshohen ligjet me vendime politike, por si do të ndryshon puna, koncepti i gjykatësve që sjellin vendime të tilla? Kush duhet të mbarti përgjegjësi për gjithë të që ndodh? Unë mendoj se përgjegjësi do të mbartim të gjithë, për arsye se radhë parë duhet me ju qasë edhe ndryshimeve kushtetuese, ndryshimeve në ligje, që me qëllim që... Si do ndodhen ato kur duhet 2 të tretat? E votave që... Unë pëse jam optimist që dëndodhe. Numrat matematikor nuk flasin që kjo përbërje i ka. Mirë po, tani, po të marim ideologjin, programet të gjithë partive politike, pikërisht ato kishin edhe, mendoj që betejen më të fort lidhën me platformën e partive politike shqiptare, që në fakt e platformë vetë ka proklamon sundimin e ligjit. Edhe në këtë rrasë, unë thom që me që ato mendonin që mundet me cënu rendin juridik, me që gjithë partit politike, që fshqiptare, apo Macedone, apo të etniteteve tjera, dëshirojnë që të kemi një stabilitet të institucionëve, të kemi sundim të ligjit në Maqedoninë, të kemi demokraci funksionale, atëherë pikërisht ato duhet reflektojnë edhe përmes deputetëve të tyre që kanë në pra partit politike parlamentare, dhe mendoj që në secilin rast, kur është interes madhor, shtetëror, i qytetarëve që të qoftë për shembull që qasim me ndryshimeve kushtetuese apo miratimit të një ligji sistemor, burimor, që ka të bënë në këtë rast edhe me ndryshimet përkatësisht me përgatitjen e një infrastrukture më të mirë për sa i përket në tërësi reformimit të sistemit të drejtësisë, jurisprudencës, efikasitetit të sistemit gjyqësor, pavarësisë së saj, profesionalizmit, transparencës dhe krejt kjo edhe me koordinim edhe me komunitetin ndërkombëtar, mendoj që është çështje që mund të arrihet. Pikrisht, çdo subjekt politik i cili nuk do të shpreh gatishmërinë, mendoj që të krijohet shumica e 2/3 në rastet kur do të nevojitet të mbrohet interesi madhor i gjithë qytetarëve që të kemi institucione stabile të sistemit juridik, unë mendoj që ai subjekt politik do të ballafaqohet me mospërkrahjen e qytetarëve. Për arsye se kaluan zgjedhjet parlamentare, po vendi sërish do të ketë zgjedhje tjera, për arsye se mbarësit e funksioneve kanë mandatet e tyre, janë përcaktuara me kushtetut, me ligje, dhe në rastin e zgjedhjeve të reja, mendoj se qytetarët atëherë nuk do të mbështet një subjekt politik i cili nuk do të shpreh gatishmëri që të reformon sistemin juridik. Dhe pikërisht mendoj që krejt kjo spari duhet të hartuar në programin e qeverisë së re, dhe unë mendoj që shumë e rëndësishme këta ditë që të ketë një qasje shumë serioze se si do të jetë programi i qeverisë së re, për arsye se në shpesh herë themi edhe në aspektin teorik që ai program i cili u proklamu nga partitë politike gjatë fushatës parazgjedhore, platforme në shruar nga ana
e liderëve të partive politike shqiptare që gjithë kanë synimin e funksionimit të shtetit ligjor pranë instancën e fundit dhe procesin e integrimit të vendit, mendoj që gjithë duhet të kontribojnë që këto premisa të përcaktuara në këta programe të reflektojnë dhe të jenë pjesë e programit qeveritar në të cilën vërtet do të shihet reformimi i sistemit juridik dhe në veçanti sistemi i jurisprudencës në Republikën e Maqedonisë. Dhe këtu do të pa qëtë të pranojmë dhe fakt se sistemi gjithësor, jo vetëm në Maqedoninë, për dhe në vendet tjera të tranzicionit, në vendet që ka një demokraci të brisht, në themi delikuente, deliberative, jo transparente, është proces i lartë. Mos mendojmë që do të jetë proces i lehtë, u mendoj që kërkon shumë mund, shumë sakrificë, por në fakt me një qasje serioze nga gjitha partitë politike, u shpresoj që kjo mund të arrihet, po sigurisht që kjo kërkon radhë parë dhe një krijimin e një klime të re politike në vend, edhe qytetarët, gjithë se cili do të me kri punën e ti në mënyrë sa më profesionale, me qëllim që t'i lam hapësirë që veprimtaria e të institucioneve të jetë më transparente, por s'pari u mendoj që këtë duhet me lidh me krimin e një infrastrukture të mirë ligjore, por një kosisht edhe shqiptimin e sankcioneve aty ku nuk zbatohet ligji, për asyje se kjo është ajo, ne themi, norma juridike që dalon nga norma shëqërore, të e para nuk kemi dënimi, po të e dyta është masë e sankcioneve që cilë duhet zbatuar me qëllim të sundimit të ligji. Lirim, sa me ndoni ju se vëmëro dhe pëmëne mund të reflektoj dhe të hy në funksion respektimi i ligjeve i shtetit juridik, funksionimi i shtetit në përgjithësi në sjelljen e apo miratimin e ligjeve në kuvend. A mendoni ju se mbas deklaratës, sidomos t'i kthehemi ditës së sotme, VMRO DPMN-ja doli me një komunikat me shkrim ku tha që nuk duhet të dënohen ato që kanë hyrë në kuvend, sepse kanë mbrojtur interesin e shtetit, por ato që bën puçin dhe ato që shkelën nenet, ato duhet dënuar dhe si mund të presim nga një VMRO DPMN-e të reflektoj dhe të fillon të funksionon sistemi i drejtësis. Jo, të i se gjithë dëherë kur ka qenë procesi i formimit të qeverive në Maqedoninë, gjithmonë është proklamuar si qeveri reformatore, si qeveris që cila punët do t'i filloj nga para, në këtë drejtim, por ajo që është shkëru dhe ajo që është vepru ka dalu shumë. Pra ndaj mendoj se ky proces, si që tha dhe profesori, nuk do tjetë fare i letë, përshë se obstruksionet mendoj se tani më vetëm kanë filluar, por ato do të thellojnë edhe më shumë në veçanti kur do të vinë në shprehje eliminimi i kuadrëve të cilat janë emëruar nga VMRO-ja. Dhe kjo do të interpretohet si pastrimi, si hakmarje politike, si pastrimi i kuadrove, si emërimi i kuadrove i partizanëve të ri, partijake i kështu me radhë, ne kemi pasën dhe tani shumë herë rastit të këtila. U mendoj se qeveria përveç të pjesës programit ku dhe të shënohen gjitha prioritetet e përparësit, duhet gjej mekanizma se si të arri dhe të reformimi i procesit i pushtetit gjithësor. Ky proces mendoj se do tjetë shumë i vështirë, jo për 4 vite, që mund të zgjatë ki pushtet, edhe pse s'jam i bindur, se do të mund me këtë përbërje të forcave politike, do të mund të zgjatë 4 vite, por do të duhen edhe më shumë vite për të çrënjos pushtetin e korruptuar gjyqësor në Maqedoni. Tha edhe profesori, shqiptarët më shumë t'i kanë vuajt nga gjykatat në Maqedoni. Logarisë njësë sikur shqiptarë të këshin qenë ata të cilët dhe të sëlmonin parlamentin në atë mënyrë si që sëlmua më 27 prill. Po më sëfarojmë vendimin e gjykatës për protestuasit e mosë dhe si ishte 3 vjetë. Qëfar dhe të kishtë ndodhë para se me mërinë në procesin e gjykatës, atë natë në kuvend qëfar dhe të kishtë ndodhë? Kam bindjen qofshe i gabuar, por dhe të kishtë ndodhë kasaphan. Dhe kur aty amnestohen, pastaj shkon zingjer procesi amnestimit në gjykata dhe kështu me rallë. Pra ndaj, vlerësoj që ky pushtet me këto forca, si që është tani, do tjetë shumë vështirë të marë reforma rënjësore për të pas një gjyqësi, për të ndërtuar një sistem gjyqësor që do t'i kishte besu si cili qytetarë.
Ne kemi shembull edhe në Shqipëri, për shembull me procesin e edukatave që ka probleme të ndryshme. Këtu te ne, tani vetëm më ka dalë në është biseduar gjithmonë, është thënë, është kritikuar edhe nga faktorët ndërkombëtar, po tani më vetëm po dalin në pa të gjitha mangësitë dhe po shifet se si ka qenë i kapur për pushtetin gjyqësor. Vlerësoj që për të mos e zgjat, vlerësoj që vendosmëria e këtij pushteti do të jetë pakt pa ndihmën e faktorit ndërkombëtar në këtë drejtim. Atëherë, zoti Luma, me që Blerimi përmendi dhe qeverinë që do e ketë shumë vështirë, po fillimisht le të flasim pak për ato se a mund të kemi dhe kur mund të pritet një qeveri e re dhe sa mund të llogarisim se ajo mund të jetë stabile apo me këmbë të qelçta. Po, kërkoj falje megjithatë para se të hyjmë në përgjigje të pyetjes që parashtruat, unë do ta vazhdoj atje ku la zotriu, ku duhet të gjejmë përgjigjen për ata se ç'duhet bërë për ta rregulluar gjithsesi për ta rrimë këmbë pushtetin ligjor. Ne duhet kërkojmë përgjigje në atë retrospektivën e ngjarjeve prej para 2 vjetë këtë, kur pas eksplodimit në thojzat të bombave që i parashtroj mandatari aktual, kryetari LSDM-s zëti Zajevi, dhe ngjarjet gjithësisht ndodhit që ndolën në pa nga to bomba, ta shtu që vajtura, nën presionin e faktorit ndërkombëtar, edhe partia që ishte shumicë që u heqte pushtetin në qeverinë e Maqedonisë, ishte e detyruar të votoj prokurorin speciale që funksionon dhe që të gjithë e votuan, përfshi edhe VMRO-n bashkë me partneret e koalicionit. Pra, zgjidhje adekuate dhe mirë fillt do tjetë pikërish në reformimin e gjyqësis. Ate që përmëndet edhe ju, ajo ndodhi dhe do të përfundoj për kundra obstrukcioneve që bënte Partia Demokratike e Shqipëris, do të përfundoje në pozitivisht dhe do të kemi një sistem juridik të reformuar në Shqipëri që gjithsesi pritet edhe të ndodhë edhe këtu në Maqedoni mbasi të filloje të funksionuje qeveria e re. Në lidhje me pyetjen që parashtruat se çka, në çfarë forme, si dhe cilat do të jenë prioritetet e qeverisë aktuale, para prakish unë kisha për tanë mendimin tim duke ndjekur gjarjet e fundit, kontaktet e fundit dhe deklaratat që dolin nga këto kontaktet të Zajevit me partit, me krerët e partive të koalicionit aktual shqiptare. Unë mendoj se deklaratat duhet të jenë pak më të sinqerta, më të drejtë për drejta, pa atë modestin tashi falso shumë, më të sinqerta, tashi, më transparente. Ja, më transparente duhet të jenë, më të sinqerta në kuptimin ne për ne nuk është me rëndësi a do të marrim pjesë në qeveri apo jo, por është me rëndësi të duket qeveria kështu, programi ashtu. Në qoftë se ti nuk merr pjesë në qeveri, në atë qeveri për cilin ke dhënë në shkrimin dhe je interesuar dhe ke fituar votën e qytetarëve, ti ke obligim të jesh në atë qeveri për ta realizu kërkesën për cilën je deklaruar para qytetarëve dhe e ke marrë votën, tash i duhet të kthesh përgjigjen aty përmes pjesëmarrjes tande aktive, kualitative, me njerëz kompetent, me program real, program që do të jetë konform interesave, tash kur bëjmë fjalë për partitë politike shqiptare, kuptohet edhe të interesave kombëtare shqiptare. Pra, në këtë drejtim, më dëgjova, për ne nuk është shumë me rëndësi, do bëjmë kështu, do bëjmë, jo, është shumë me rëndësi. është shumë me rëndësi, besa e ndë nuk është prononcu, a do mare pjesë, a s'do mare pjesë. Ja, bëj apel, se di sa mund vle, kjo apelimi, para opinionit,
edhe Besa duhet të jetë pjesë e qeverisë. Pra ju jeni pro të gjitha partitë shqiptare? Gjitha partitë shqiptare duhet të jenë pjesëmarrëse në qeveri, gjitha partitë shqiptare duhet ta mbanë përgjegjësinë e pjesëmarrjes në qeveri dhe gjitha partitë shqiptare në fund të programit vet, në fund të mandatit qeveritar duhet të japin si thonë para opinionit edhe për të llogarin për atë se llogaridhënie çfarë kanë punuar, çfarë kanë thënë se do të bëjnë, çfarë kanë arritur të bëjnë. Kuptohet ajo që mund bëhet, ajo që parashohin ligjet, kushtetuta dhe parametrat tjera për funksionimin e një qeverie, përsëri të them, me institucione funksionale. Të asaj që u tha këtu, duke u mbështetur në demokracinë funksionale. Se vetëm demokraci proklamative, pa atë funksionale, nuk është demokraci. Profesor, që me ndoni ju? Me apo pa të gjitha partijë shqiptare, qeveria e re do t'jetë stabile? Apo do t'kemi qeveri me kam të qelqit? Mi aftoj kjo qeveria teknike që kemi me kam qelqit edhe asë gjo nuk u zgjoth. Për spektrin politik shqiptar flas, që është lesë dhe me ka partner të vetë, shqiptar duhet i përmbajnë deklaratës për bashkë politike. Për posë që duhet me i përmbajt deklaratës në ato 5 pikat që janë mërvesh, për fundimisht skena politike në ekzekutiv duhet ndryshoj e krejtësisht. Nuk ka ministrat e përpashën, nuk flasë për shumë, edhe minister edhe profesor në dy universitetet. A do punojsh për qytetartë, a për gjepin tanë. Në ekzekutiv duhet me marë pjesë gjitha partit politike, shqiptare, mu përmbajt deklaratës, mbështetja është e pakotestueshme e Tiranës edhe e Prishtinës, njerëz adekuat që i përgjigjen sfidave të kohës, ndash të tek gjyqësori, ndash të ekonomiku, në gjitha departamentet faktikisht, në gjitha ministrit dhe me pas njerëz adekuat që i përgjigjen sfidës e kohës edhe panvarsisht gjitha ato proklamatat ato që e potencuje dhe Zoti Luma, do marim pjesë, nuk do marim pjesë për t'i shërby kombit ke dhonë në nënshkrim bashkarisht dhe ke marë pëlqimin e elektoratit. Ato 60.000 që i ke marë, duhet implementohen praktik. Dikush ka marë ma pak, dikush ma shumë, me gjithat tash situata është krejtësisht në favorin tonë. Gjithë shkaja që ka ndodhi më 27 prill i shkon në favor të shqiptarve. Në favor të shqiptarve, për shkak se ma veç bashkësia ndërkombëtare e ka kuptu seriozitetin edhe qasjen se në Maqedoni janë të shkelta drejtat dhe lirit njërzore të shqiptarve. Po edhe të taborit politik të lësët e mësë, që i takon rafshi tjetë, unë flasë në aspektin për shqiptarë. Partit politike duhet mi u qasë seriosisht problemeve të shqiptarve në Maqedoni, duke fillu nga pushteti lokal, deri të pushteti qëndror, dhe se tentativat ripërsëritje, rikthim i gjeneratës vjetër me qeverisje të keqe që ka pasë, unë ndaj mendimi që do të ngelim në status quo. Ku se e në kopjet, Vlerim? Tek përbërja e programit, për esencën, parimet, si që thuhet në opinion, apo se e në kopjet të kresore? Çështjet e parimeve, çështjet e në qeveri duhet të jem me këtë, po s'duhet të jem këtë, kur partia politike bëhet gjyqësor, këto çështje janë më tepër për marketing politik se sa që ka të bëjë diçka me realitetin. Po unë mendoj se edhe shqiptarët në Maqedoni kanë nevojë të kenë opozitë. Dhe nuk jam i bindur se shqiptarët në Maqedoni duhet të gjithë të jenë pjesë e qeverisë. Po duhet edhe në këtë situatë Situatë me kushtin që për atë edhe është bërë deklarata e partive politike. Për çështjet të cilat janë në deklaratën politike të shqiptarëve, aty nuk ka dilema se duhet të mbështeten të gjithë. Por kjo nuk nënkupton se të gjithë duhet të jenë pjesë e qeverisë. Por shkak se mendoj se shqiptarëve në Maqedoni pa një opozitë, pa një parti opozitare, do të kërcënohet një, do të ketë një kërcënim tjetër. Do të vazhdohet dhe do të tentohet të vazhdohet edhe më tej në humbjen e identitetit politik të shqiptarëve në Maqedoni. Shqiptarët në Maqedoni kanë ndërtuar një identitet politik në kohëra dhe më të vështira, që nga 90-ta e këndej. Kur kanë munguar, kur ne pas viteve 90-ta nuk kemi pas mundësi të organizojmë edhe një debat të këtill,
dhe nuk kemi pas edhe kuadra për të organizuar një debat të tillë. Sot kemi dy universitete, kemi profesor, kemi ekspert të lëmive të ndryshme dhe mbajmë emisionin. Fjalën e kam që shqiptarët në Maqedoni tani duhet ta kenë një parti opozitare në mënyrë që në një aspekt jetë korrigjuese dhe të ketë edhe të shqiptarët mendim kritik ndaj pushtetit, duke përjashtuar pikat të cilat janë në deklaratën politike, për shkak se aty kanë rënë dakord të gjitha partitë politike, pavarësisht se shkruan në deklaratë, pavarësisht se cila do të jetë pjesë e qeverisë. Por ato pikat duhet të ketë mbështetje. Gishti është tjetër, të ngrihet gishti dhe të votohet ligji, po ai ligj duhet të implementohet apo? Dhe sigurisht ato parti politike që janë në qeveri do të kenë më tepër përgjegjësi. Dhe nëse nuk arrin të realizojnë pikat, atëherë do të akuzohen se janë të papërgjegjshme. Jo, tash duhet të definohen gjërat. Nëse është, ta zëm, ligji i gjumëve, ta zëm, shembull, ligjin për përdorimin e gjumës shqipe. Nëse edhe aty partitë shqiptare kanë dilema dhe nuk janë unik, atëherë për cilën çështje do të jenë unik? Prandaj mendoj se shqiptarëve i kërcënohet humbja e një e identitetit politik pas 25 vitesh. Por shkak se nëse të gjitha subjektet politike shqiptare do të jenë pjesë e qeverisë bashkë me Lidhjen Socialdemokratet Maqedonisë, çfarë mund të ndodhë në zgjedhjet e ardhshme pas 2, 3 ose 4 vitesh ta zonë? Do të krijohet opinioni ashtu siç u krijua në këto zgjedhje, po në këto zgjedhje pakish sa mund të krijohet në të ardhmen. Që shqiptarët nuk do të kenë nevojë të kenë parti përfaqësuese shqiptare. Por gjithë ajo kapital që do të realizohet si kërkesa e partive shqiptare do të veshet partisë Lidhje Socialdemokratë të Maqedonisë. Dhe çfarë do të ndodhë? Shqiptarët në Maqedoni pas shumë vitesh do të kenë dilemën se votoj BDI-n, Besën, Aliancën, apo LSDM-n, ose edhe VMR-n, do të jetë njësoj. Rrezikun në këtë drejtim qofshë i gabuar, por unë shoh rrezik në këtë drejtim se megjithatë shqiptarët kanë nevojë për parti politike shqiptare, kështu siç kemi qenë të organizuar për 25 vite, duhet të vazhdojmë edhe më tej të jemi të organizuar. Nëse mbledhemi. Të, po. Okej, në rregull. Vetëm diçka të ndërlidhem, andaj në aspektin, këtë dilemë që është shumë event në aspektin teorik të veprimit politik parlamentar, lirimi ka plotësisht drejt. Mirë po, jemi në një situatë shumë specifike. Jemi në një situatë ku një vot vlen sa qinda vota. Apo dhjetra. Një vot e një deputetit shqiptar apo të ashtit koalicionit aktual që do tjetë në pushtet. Këtë koalicion presin detyra shumë të ranta që duhet realizohen. Përmendëm disa nga ata, disa ndoshta në vazhdim të emisionit dhe po, do të përmendim. Unë jam madje i mendimit që eventualisht PBSH-ja të jetë opozit në parlament, por unë mandej jam i mendimit që ndoshta kreu i PBSH-s Zoti Thaçi ta ketë atë guxim politik, moral, dhe dy deputetët e vetë t'ja jep lëvizjes për reforma në PDSH, Selës, që ai numër nga 67 shkoje në 69 dhe të gjithë së bashku në qeveri t'i kryin këto detyra brenda spaku, fillimisht brenda dy viteve, ato që janë më me rëndësi për funksionimin dhe precizimin e mirë fill të funksionimit të prokurorisë publike speciale, të eventualisht emrimit të një institucioni gjyqësor, këtu do shtë do të ndimoni edhe ju pranë gjyqit themelor, gjykat speciale, sepse gjykatat të këtila ja që ka bëjnë janë në konfrontim me vendimet e prokurorisë speciale, edhe për ngrirjen e pronave dhe për ata mora sot lexova se edhe ata e kishin hudhsi të paqen, që do të thotë se ky koalicion që është tani për tani me këto vota shumë i brisht, duhet të jetë shumë i fort. Është një. E dyta, si do të spjegohet
do të jesh opozit në shumë gjana, do të kritikosh, në fund do të ngresh gishtin për ato. Më thënë, situata është e atil tani në këtë përbërje qeverise që du të jenë shumë unik. Për opozit, eventualisht, letë kriot edhe një parti tjetër, që do tjetë jashtë parlamentare, dhe do tjetë opozit jashtë parlamentare, po do t'i kundërvjet qëndrimeve eventuale gabimeve, apo janë institucionet, janë shoqatat jo qeveritare, që po ashtu e kanë rolin e kontrolimit të funksionimit të qeveris, pa të parlamentit e kështu mërat e kështu mërat. Tashi, neve në duhet këtu spaku të shqiptarët një unitet shumë të fort, brenda shqiptarë, jo me këto deklarata që janë paka shumë për mua, spaku, ndoshta kanë qëllimet e veta darkë pamë se ata nga kanë vështrimi tyre, por na, si qytetarë të rëndomë që ndigjojmë këto deklarata, spaku mua nuk po pëlqejnë që nuk janë mirë të definuar. Pra, këtu duhet shqiptarët jenë unik, të mbështesin ndalë nga dalë gjitha iniciativat që shkojnë në këtë drejtim, dhe më thënë në drejtim të reformave në gjyqësi, në drejtim të regullimit të çështjeve ende të pakryera në lidhje me përdorimin e gjuhës. Unë, në qëse ka ko, vetëm sepse kam lexu disa kritika në lidhje me pranimin e mandatit, me që Ivanovi kërkojnë nga Zaevi, tash një digresion. Atëre do të lam për atëre. Po, shumë shkurt. Unë mendoj që uniteti subjekteve politike shqiptare buron nga deklarata e përbashkët. Në deklaratën e përbashkët shënohet çështja e gjuhës, çështja e reformave në gjyqësi dhe gjëra të tjera, për të cilat Partia Shqiptare nuk duhet të ketë dilemë, pavarësisht se cila do të jetë pjesë e qeverisë. Ndërkohë, sa i përket prokurorisë speciale, gjykatës speciale, unë mendoj ndryshe. Në Maqedoni, profesori mund më na shpjegoj se si është aspekti ligjor i rregulluar, por unë mendoj që duhet bëhen përpjekje që prokuroria përgjithshme, ose prokurori i përgjithshëm, Zvarlevski, koka e prokurorisë është ai, të gjenden mekanizma për ndrimin e ti, se si është në aspektin ligjor, mund në i tregoj profesori. Po, gjykata speciale, këta prokurorë që janë në prokurorinë speciale, buruan, dollën nga kjo prokurori, nga prokuroria përgjithshme, u transferuan në prokurorinë speciale, dhe dollën shumë mirë. Dhe më thamë, brenda këti institucioni, ka njerëz me kapacitet profesional dhe intelektual dhe me guxim intelektual që mund t'i prinë procesove, por ngulfaqja e ati institucioni sjell deri te dilemat tona se duhet edhe gjykatë speciale. Këtë në regullë vetëm, që është çështja e votimit, ti nuk mund t'jesh në të njëjtën kohë edhe kundër edhe për. Këtu e kam fjalë. Për çështjet e caktuara kundër, për çështjet e caktuara. Jo, duhet votohet. Kjo është demokracia. Jo, këtë në rregull, duhet votohet. Proklamimi është interesi kombëtar. Numrat nuk janë shumë të pak. Do ta definoja që bashkë me miqtat tani po bisedojmë. Në aspektin juridik këtu ka dy terme: alternim parlamentar, që besoj që shpalosën për herë parë këtu sonte, dhe kohabitacion qeverisës. Alternimi parlamentar nënkupton rotacionin politik që ndodhë dhe është duke ndodhur në vazhdimësi si proces në Republikën e Maqedonisë, në gjitha institucionet e sistemit juridik, dhe kohabitacioni politik, që është definimi gjithë kësaj që ndodhë, krijimi qeverisë nga rivalet politik. Pra qeverisë e përbashkët nga rivalet politik, që në këtë rast interesi përbashkët është reformimi sistemit juridik. Dhe ajo mund të funksionojë në Maqedoni? Po, kjo është këtë një teoria dhe praktika parlamentare, alternimin parlamentar dhe kohabitacionin politik, për arsye se kjo është imponuar. Republika e Maqedonisë definitivisht pra në bazë të praktikës parlamentare që po ndodh ngjarjeve, zhvillimeve, ne shohim se definitivisht në Maqedoni krijohet qeveri e koalicionit. Në fakt qeveri e koalicioni e zgjedhur në bazë të rregullave parlamentare. Pra qeveri reformator është në bazë të programit, këtu si juristë kam për obligim të asqeroj, për arsye se procedura e zgjedhjes qeverisë është në bazë të standardeve të rregullta parlamentare, nuk është qeveri kabineti, si kurse në disa shtete tjera, është qeveri e rregullt parlamentare, por është qeveri e partive, qeveri e koalicionit, për arsye se do të përbohet nga disa parti politike dhe definitivisht edhe kolegët e pranuar që shifrat e imponojnë krimin e koalicionit të tillë, pa marrë parasysh se sa do të jetë funksional, por mendoj se funksional do të jetë ideja sa do të jetë
fisnike e koalicionit, aq edhe do të jetë funksional. Rasi ideja e koalicionit do të jetë që definitivisht sistemi juridik të pastrohet në Republikën e Maqedonisë, të reformohet, atëherë unë besoj se do të jetë funksionale. Dhe tani, cilët do të jenë rregullat e lojës, si do të jenë rregullat e funksionimit të qeverisë nga rivalet e drejtanishëm politik, cilët do të shndërrohen në qeveritë të koalicionit, dhe aty mendoj se do të ulet rivaliteti, edhe do të funksionon që ashtu, do të fillon partneriteti i përbashkët. Alterim qeveritar, kohabitacion... Ashtu, alternim parlamentar dhe kohabitacion politik, do të thotë rotacioni politik i shëqruar në formimi... Në që se është alterimi parlamentar, kohabitacioni duhet tjetë qeveritar. Ashtu, pa tjetë qeveritar. Qeveritar duhet tjetë, atë, jo, në këtë rast do të rrujë e thotë të kundërtën. Alterim qeveritar, kohabitacion parlamentar, se po që se kemi një parti politike... Jashta qeveris, është koabitacion parlamentar, alterimi është qeveritar. Këtë loj alterim qeveritar dhe koabitacion parlamentar propozoj edhe Gruevski, fillimisht ishe një blofi ati, heqne deklaratën si që qua nej platformën e Tiranës. Jo, pikërisht, bazohesht në këtë parim, në këtë parim të... Në qojmë alternim parlamentar, për asë se parlamenti do të akurozon të abiraton kretë do të të reformën sistemi juridik. Jo, alterimi parlamentar, në që se termin në mjekësi përdorim po ashtu termin alterim, është termin që del nga normalja. Diçka një qelizë, kur alteron, del nga normalja, nuk funksionon në suazat të normalis. Po si do që tjetë, shumë me vend, kjo shumë gjë e mirë. Dhe unë mendoj që në këtë rast të të ndërlidhja përsëri me kuvendin, që kuvendi i Republikës Maqedonisë mendoj se në këtë rast besoj dhe unë e shpresoj dhe besoj që edhe kryetari kuvendit zbashku me deputetët. Tani kjo presë të jetë sfida e re e koalicionit të ri parlamentar, tani i pranuar edhe ndërkombëtarisht, që është fakt i mirë që edhe komunitetin ndërkombëtar e pranoj, mendoj shumicën e re parlamentare në Republikën e Maqedonisë, dhe unë mendoj që sfida e re e funksionimit të këti koalicionit qeverisës do të fillon pikrish nga kuvendi, me qëllim që spari kuvendi Republikës e Maqedonisë të kontribojnë gjithë deputetet që ajtë arin të ushtron funksionin e vetë themelor, përkatësisht tre funksionit, atë ligjdonës, zgjedhor dhe kontrolues, dhe atë që përmendi dhe blenimi, shumull, si du të arin të kontrolon, si du të arin për shumull, ku duhet të ketë ndryshime, shkarkime, të barëset funksioneve publike, me ndoj që parlamenti këtu duhet që ta ushtronë funksionin e vetë kontroluës. Për asyë se ajo është institucion që edhe sill ligjet, kushtetutën e vendit, rezoluta, deklarata për çështje ndryshme. Prokurori publik është funksion politik me njëri profesionist si? Është fillon, propozohet prej politikës dhe përfundon në institucionet e jurisprudencës profesional, propozohet prej qeverisë dhe zgjidhet nga ana e parlamentit dhe pikërisht... Dhe ai duhet të punon konform ligjit dhe kushtetutës. Konform ligjit. Dhe tani nuk e kemi këtë situatë. Dhe për atë ne themi në aspektin juridik, themi që se cili bartës... Jo, me shumë i zga numri të si shumë i deputetë. Prokurori publik me shumë i të thjesht, me sa e di unë zgjidhet, me 61. Esenca që ndronë pikrishtu... është me mandata, po. Ashtu, pikrisht du të anisi këtu, pikrisht të parlamentit. Tani, më falni vetëm pak, mandati i ti s'ka donë me ndërimin e pushtetit, apo ka mandat të veçante? Po, institucionet e gjithësis janë të pavarura, dhe ne i llogarisim që pushteti politik nuk duhet përzihet. Mirë po, tani, Republika e Maqedonisë gjendët në reformimin e sistemi juridik, dhe shumisa parlamentare... Po, këtu kemi edhe këshillën gjithësor, kemi... Për atëre ne potencojme edhe maherët, unë nuk të thoja për shumë në aspektin juridik, për shumë që parlamentin të mërë një veprim fillon me shkartikimin e gjykatësve dhe reformat tjere në këte mënyrë, për asyje se në rath të parë në kur themi për sistemi gjysor, kur flasim, është sistemi shejtë, sistemi gjysor është sistemi që aty në themi fillon të ndërtohet të se të rënohet demokracia një vendi. Aty është barometri kryesor i sundimit të ligjit, por mendoj që parlamenti, në këtë rast shumica parlamentare, duhet funksionon në atë mënyrë që kras përgatitjes së infrastrukturës ligjore, miratimit të ligjeve, njëkohësisht kras ushtrimit të funksionit zgjedhor, të ushtronit dhe funksionit kontrolues. Për arsye se ne jemi dëshmitar shumull në këtë rast jo vetëm në Maqedoni, po dhe ka dhe shumë shtete që qeverit me të drejtë ngritën mbi parlamentin. Po do të thoni si? Ne themi që shtylla kryesore e demokracisë parlamentare në një vend është parlamenti. Në fakt është me kushtetutë, është edhe me ligj, por
praktikisht ndodh shpeshherë që qeveritë ngritën mbi parlamentin, dominojnë. Pse dominojnë? Për arsye se shpeshherë deputetët nuk e shfrytëzojnë drejtën e tyre për me propozuar ligje, për arsye se detyrë primare dhe e drejtë e propozimit të një ligji, të një ndryshimi, është deputetit. E në fakt, për shembull, po të merrni, të bëjmë një analizë se sa ligje janë propozuar prej deputetëve. Ne do të shohim që shumica e ligjeve, sidomos Republikën e Maqedonisë, gati tërësisht propozohen prej qeverisë. Dhe pikërisht unë këtu shembull dëshiroj ndalen përsëri tek parlamenti që të krijohet besoj një praktikë e re, që deputetët shembull ta kryejnë në mënyrë më profesionale funksionin e tyre, se gati të gjitha ligjet vinë të gatshme të propozuara prej qeverisë, edhe këtu shifet dominimi i qeverisë, edhe në fakt unë do të them kështu tani, që parlamenti prej institucionit do të thotë më të shejt ligjdhënës në vend, shëndrohet në mekanizëm politik shpeshherë. Pse? Për arsye se qeveria ka në dorë shumicën parlamentare, sjell propozimin kuvend, e ka të garantuar mekanizmin e votimit, dhe në këtë rast, unë mendoj që duhet krijohet një praktikë e kundërta, ndoshta kjo do kohë, do pjekuri, por jam i mendimit që definitivisht edhe shpresoj që prej kuvendit, edhe pse ishte pra dita 27 prillit që pikrisht u sulmuaj institucioni më i lartë i demokracisë së një vendi, unë mendoj se pikrisht prej kuvendit do të fillon pra ai reflektimi më i mirë dhe besoj që do të ndodhë që shqelimi i ligjeve, propozimi, debatet parlamentare, komisionet që t'i kryjnë gjitha detyrat e tyre në mënyrë profesionale, edhe besoj që qeveria e ardhshme t'i raporton kuvendit, se ne shpeshherë kemi situatë që në harmoni me rendin kushtetues, qeveria shfrytëzon të drejtat e veta dhe ngritet praktikisht mbi parlamentin. Që ndodhte kundërta, në vend që qeveria t'i raporton parlamentit, ja për shembull kishim në Republikën e Kosovës votimin e mocionit të besimit qeverisë, edhe tani qeveria është në dorëheqje, kemi shpallin e zgjedhjeve parlamentare, kështu që vendi shkon në zgjedhje të reja, që nuk kupton që parlamenti po marr parasysh cili ishte qëllimi i votimit të mocionit besimit, por në fakt parlamenti nuk i dha besim qeverisë, edhe qeveria tani llogaritet e shkarkuar. Pikrisht kjo është roli i parlamentit që edhe me mbështet, edhe me realizu pyetjet e deputetëve, me realizu interpelancën. Sipas kushtetutës aktuale të Maqedonisë, qeveria jep përgjegjësi para parlamentit. Domethënë, parlamenti nuk përgjigjet për punën e vetë para qeverisë. Këta duhet ta kemi të qartë të gjithë, kështu është kushtetuta. Janë komisionet në suazët parlamentit që formulojnë ligjet caktume në bas të instancave që vinë ma poshtë, edhepse nuk është praktik në shqyrtim publik ligjet ma me rëndësi, ma me pesh, ligjet ma etike për funksionimin e shoqërisë, për madje edhe ato ligje që kanë bëjnë me drejtet e shqiptarve, asë njëre ne nuk kemi pas ta zam, ta shohim ligjin për përdorimin e gjuhës në debat publik, ta shohim ne, pa, le të shohë edhe të gjithë edhe qytetarët tjerë të Maqedonisë, opinionin tërë, po në rënd të parë neve shqiptarët, shohim ka njerëz, ka institucione që mund tonë ka dalë se ky formulim nuk është kështu. Madje ka pas tendenca përmes shkrimeve të heket vërejtja e propozuesve të ligjit që keni kujdes përdorimi i gjuhës në këtë formë nuk është përdorim në tërë teritorin, por është përdorim pasi të përdoret rend parë është në përdorimi i gjuhës Maqedone, mandej një shkallë ma poshtë është përdorimi i gjuhës Shqipe e kështu me radhë. Ndryshe do të ishte, po të kishe, ishe shtanë të azam në dokumentin kur bo propozimi për dokumentin kornis të Ohrit, të është gjua zyrtare në Maqedoni është gjua maqedonishte, presje shqipe e mandej dhe gjua kështu kështu. Nuk suhet gjua shqipe, po gjua që e flasin dhe një. Edhe ashtu, po letë jetë edhe në atë formë, ama të jetë në instancën e parë, në fjalin e parë. Atje është parabartë. Kur vjen mandej edhe gjua shqipe, është interpretimi i ligjit edhe i kushtetutës. Po një presje mund të ndryshoj shumë gjëra. Njofim të gjëra, përndej, qëtër qështë është se ne kemi dëshit botë, kështu ose ashtu. Pra, jo, e kisha fjallën të mos dalim jashtë atë temës, e kisha fjallën, do më thanë, me kushtetutën e Maqedonisë, qeveria jep përgjësi para parlamentit. Pikrisht do të ushtron praktikisht. Ajo që vetë në praktik, kjo
kthehet dhe vehet mbi parlamentin dhe kështu po thuaj se prej pavarësimit Maqedonisë së Kënde, kështu ka funksionuar pikërisht si thoni ju. Atëherë profesor, ju mbeta juve borxh. A duhet qeveri me gjitha partitë politike apo duhet kemi një parti shqiptare opozitare? Shqiptarët duhet të kenë opozitë. Fillimisht në sajet kërkesave, ata duhet të jenë bashkë. Një zëri fuqishëm kundrejt pavarësisht asaj pretendimeve apo sikur që është përhap se mrekullia në Maqedoni me këtë koalicion do të vjen për 6 muaj apo për 1 vjet, Maqedonia ka probleme të mëdha. Të paktën shqiptarët duhet të jenë me një zot përbashkët. Mos jeni shumë optimist. Mos jeni shumë optimist. Unë kjo është këndvështrimi im personal për shkak se jo bash pesimist. Po sërish do ta potencoj. Shqiptarëve në Maqedoni ju duan njerëz adekuat, njerëz përgjegjshëm, njerëz vërtet që i kontribuojnë kauzës kombëtare nëpër institucione, njerëz profesionist, njerëz të cilët dinë të japin llogari bazës, dinë të japin llogari liderit partisë, jo vetëm me shikuar si vend pune. Kandidaturat nëpër parlament për 4 herë, tentativat, rikthim i formacionit përparshëm, ekzekutiv, në vendimarrjen në qeverinë e re me lidhen social-demokrate maqedone, nuk i shërben kombi shqiptarë në Maqedoni. Nuk i shërben Maqedonis daljen nga kjo krizë që unë ende jam i ati mendimit që Maqedonia ende është në krizë. Ende është në krizë. Në veçanti, pavarësisht ndrimit të eshalonit ekzekutiv që mori mandatin zoti Zev, tonet a shpërsu se të ish partis në pushtet apo kryeministit në raport me Kosovën, në raport me Shqipnin, në raport me Greqin, në raport me Bulgarin, paksa e kanë trondit edhe i ka trondit edhe shtetet për redh cilët i kanë dhonë bështetje Maqedonisë në kohët vështira. Ndash në krizën e Sirisë, ndash edhe në krizën e përpashme pas shpallis pavarësisë që kesh Shqipëria, shteti parë që e njofit, që aty është bë një gabim shumë i rëndë. Pa asnjë kriter, pa asnjë kusht, parlamenti i Shqipërisë e ka njoftë pavarësinë e Maqedonisë. Dua të them konkret. Emrin kushtetues. Edhe ata me emër kushtetues. Greqia nuk e njofti me emrin kushtetues. Ende ka problem me Bullgarinë me territorin, ndërsa me Greqinë me emrin, do thotë Maqedonia ende ballafaqohet me probleme me fqinjët. Me fqinjët, por njëkohësisht Maqedonia ka probleme të trashëguara kundrejt regjimit Nikola Gruevskit për plot 10 vite. Shteti është në borxhet mëdha. Unë nuk pres ndonjë spektakël shumë të madh, sërish e potencoj që Maqedonia do del prej krize shumë shpejt. Borxhet e një pasnjëshme, po çka dua të them, sërish e potencoj, shqiptarët në vendimarrje duhet të jenë unik. Në ekzekutiv duhet të jenë njerëz përgjegjshëm. Mos të ndrojnë edhe ministrat ato që e potencuam më herët, edhe profesor universitar, edhe këtu, kur të hynë dhe primtarët politikë nga Kosova ose nga Shqipëria, ty më t'i arestu, edhe mos me morë dhe se ku është arestu. A është arestu në Blac, a është arestu në Jazhic, e qëkon 28 orë të alarmohet opinioni se është arestu filan e prori ose filan politikan. Doa të them, qëndrushmëri politike të spektri politikë shqiptarë. Nëse nuk shifën rezultatet mrenda 6 muaj, të paktën në fazën e parë, shqiptarët duhet jenë unik në vendimarrjen e tyre, ato që e potencojnë dhe blerimi. Nëse ndonjëni subjekt jam merr mendja që me qenë kundër përdorimit gjuhës shqipe, unë nuk di çka them atër, nga i morën ato votë. Atëre, kishte opinionet të ndryshme, blerim një pyetje për ju dhe pastaj për gjithësirët, rreth pikave nga deklarata e përbashkët. Dhe tani, kishte opinione se Zaev e ka shumë letë të mashtroj presidentin, po kësaj radhe nuk e ka letë të mashtroj shqiptarët sa i përket deklaratës. Me gjitha të, në opinion nuk u bo publike garanca që Zaev ja dha presidentit, por merret vesh se në mesin e 4 pikave nuk përfshihet deklarata. Dhe kjo sipas VMRO-s do të thotë, po e citoj VMRO-n që thotë se
mbasi deklarata nuk është me firmat e atyre që e nënshkruajtën në Tiranë, platformën e Tiranës, kjo nënkupton se platforma zhbëhet nëse qëndron në fjalën e dhënë Zaev. Dhe tani, a do të thotë kjo se platforma apo deklarata e nënshkruar nga Partitë Shqiptare nuk përfshihet në program? Apo do të votohet vetëm ligji për gjuhët ashtu si që pretendon të alianca para formimit të shumicës së re qeveritare apo para konstituimit të qeverisë në parlament? Mendoj që sikur Zaev... Nuk e dija isha e qartë në ato që dashtë. Mendoj se sikur mandatari Zaev të kishë deklaru se në këtë program jap garanci para kryetarit qytetit se nuk është deklarata e Tiranës, si që thot VMRO, atëherë do ta kishë vërtetuar thënjën e VMRO se ekziston një deklaratë e Tiranës. Nuk e dija a jam shumë i qartë. Po kjo është një lojë politike me fjallë. Unë në ndaj me ndingë, për ato thashe dhe pak më përpar. Jo VMRO, jo LSDMA, ata të ke fundit nuk kanë obligim, edhe pse LSDMA ka marrë votat e shqiptarët, po ata nuk ndjenë të obliguar të mbajnë llogari për kërkesët dhe për deklaratën politike, sepse të ke fundit ata nuk janë në nënshkruës të asaj deklarate. Ata kujdestarët e pikave të deklaratës politike duhet jenë partit politike shqiptare. Një nga kushtet si pas aliancës është të përfshihen pikat e deklaratës, pa deklaratën nuk mund të hyjë në qeveri. Nëse ndalim edhe analizojmë, debati që është bërë, është deklaratë, s'është deklaratë, janë ndryshimet kushtetuese, s'janë ndryshimet kushtetuese, u imponuan për diskutim temat të ndryshme nga VMRO, sa që jo vetëm ne si qytetarë, po i gjithë opinioni u prekupu me atës dhe u nda në dysh se ka të drejt VMRO-ja ose ka të drejt LSDMA-ja. Janë këto apo s'janë këto? Në deklarat, nëse është e qartë, nëse parashive ndryshimet kushtetuese, profesore, dime, bën me 2/3 e votave. Ki koalicion me zi po arrin të formohi shumis të thjeshtë. Dherë tani diskutuam se duen 62 vota, 67 vota, apo 69 vota. Përbërja, votat janë nuk janë shumë të bolshme sa të kesh komoditetit. Këtu të qëtoj diçka në vazhdimësi. Vetëm nëse e kam, edhe shkurt. Dhe më thonë, mendoj që Zaev mirë që nuk e përmendit, dhe nëse si kur ta kishë përmendit, atëherë do të kishë dhonë drejt VMRO-së. Se pas ka egzistuar një deklarat e Tiranës. Është pun tjetër, pse u shkuar në Tiranë dhe u përzi edhe Tiranë në këtë mes. Pa pas nevoj. Përshak se iniciativa ishte që këtë deklaratë të nënshkruhet në Aleksandar Palas në Shkup. Dhe nuk e di arsyet. Nuk vinin dakord në Zvedi. Nuk vinin dakord. Suetat e kryetarve të partive politike ishin në përgjë. Mendoj që e dëmtuam edhe Shqiprin, po edhe Kosovën, të mos flasim Kosova për nevojat e veta që i ka dhe të fusim edhe në shere tjera. Shë një fines shkurt në aspektin kushtituës. Në kontest të saj që dhe kolegu prezentoj, Kushtetuta e Republikës Maqedonisë në asë një moment, pra që gjithë opinoni tjetë rehat, se në asë një moment Kushtetuta e Republikës Maqedonisë nuk kërkon asë një garancë nga në mandatarit për formimin e qeverisë. Kryetari shtetit ka obligim kushtetuës, liderit përkatësisht e këtë rast, përfaqësuesit në emër të shumicës së re parlamentare dhe i dorëzojmë këtë rast mandat dhe ne përgëzojmë për këtë akt edhe pse u vonu, po që u dorëzu mandati. Dhe përfaqësuesi apo mandatari tani më do thot për formimin e qeverisë së re ka për obligim që të prezanton programin e qeverisë, përbërjen e saj, duke filluar nga kryeministri, ministrat, biografinë e tyre, i dorëzon kryetarit të kuvendit dhe kryetari i kuvendit në afat 15 ditor cakton seancën për zgjedhjen e qeverisë së re, përkatësisht zhvillon debatin dhe në afat 2 ditor deputetët në kuvendin e Republikës Maqedonisë debatojnë për zgjedhjen e qeverisë së re, duan të zgjedhin ose jo çështjet e tyre, ato e kanë mundësi që besoj se do ta zgjedhin, por në fakt ajo është çështje e tyre dhe ne nuk mund të themi paraprakisht që do ta zgjedhin, por besoj se do zgjidhet dhe deri pas 2 ditësh deri në ora 24 ato sjellin vendim për zgjedhjen ose jo të qeverisë së re, që në fakt në asnjë moment kushtetuta por asnjë ligj në kuadrin e sistemit juridik mandatarin, cilin do mandatar, jo vetëm tani që zotëri Zaev, por edhe në zgjedhjet e ardhshme kur do të kemi mandatar të tjerë,
mund të jetë nga LSDM, mund të jetë nga subjektet shqiptare, mund nga VMRO, në asnjë moment nuk obligon që të jem ndonjë garancë, pikërisht mandatari përgjigjet në fakt kërkon mbështetjen nga shumica parlamentare dhe është ajo shumicë parlamentare tek e cila fillon konsolidimi themi i demokracisë parlamentare dhe dy fjalë për platformën, unë mendoj që është bërë një veprim i mirë në shkrimin e platformës, për arsye se po ta marrim mandatin parlamentar në Republikën e Maqedonisë, ta krahasojmë me vende të tjera, ne kemi mandat parlamentar të lirë. Dhe vetvetiu vullnetarisht deputetët tanë prej mandatit të lirë dolën në mandat të lidhur. Çka nuk kupton? Në fakt, ata në rastin e nënshkrimit të platformës tani më u betuan për pikat të cilat duhet të realizohen dhe për atë ne themi se është teoria dhe praktika parlamentare pikërisht që krijon këtë situatë të reja studion dhe fatmirësisht ne tani kemi deputet me mandat të lidhur. Sistemi kushtetues është i lirë, po vetvetiu ato u lidhën për pikat dhe fatmirësisht që të jemi gjithë sigur, gjithë qytetarët e Maqedonisë, këta pika janë thelbi i sistemit kushtetues. Asnjëra pikë nga ato nuk e cënon rendin kushtetues. Përkundrazi, ato e begatojnë, e hieshojnë dhe e forcojnë rendin juridik të Republikës së Maqedonisë. Dhe këtu nuk ka bile shumë mirë disa herë përmendet sundimi i ligjit, Bashkimi Evropian, NATO-ja, integrimet, që mos ketë raste të montuara politike për gjithë qytetarët, barazia, implementimi i plotë të marrëveshjes. Në dimi është nuk është gjithçka në harmoni me faleminderit sistemin. Jam dakord shumë me këtë që u tha, pikërisht Zaevi nuk ishte një obligim të tillë, por ai bëri një si të them një precedent, vetëm e vetëm që ti shmanget konflikteve eventuale me që ndodhi ajo që ndodhi disa ditë më parë dhe bëri një unë kisha për ta një shkathësi të madhe politike, sepse me vëmendje këm përcjell tekstin që e lexoj para kryetarit shtetit, ai tekst në fakt ishte një pjesë e një memorandumit mes, më duke se që është memorandum apo zdi që ka ishe mes Amerikës, Shteteve të Bashkuarat Amerikës dhe Maqedonisë, që e kishë nënshkruar pikrish ministri punve të jashme, i vëmëros Antonio Miloshovski më duke se kur ka qenë minister dhe 4-5 ku partneriteti strategi, faleminderit, ku Amerika me Maqedonin ka partneritet strategik në bazë të integritetit teritorial të Maqedonis, multietnicitetit të Maqedonis, ju lutem, këtë po thuaj se askush, asnjëherë nuk e ka cek, se gjithnjë ne kemi menduar se edhe ashtu dëshirojnë disa qarqe Makedona se thonë për shoqëri multietnike dhe jo shtet multietnik, këtu në atë dit pikërisht Zaevi e ceku multietnicitetin e shtetit të Makedonisë, sundimi së drejtës, funksionimi i demokracisë, institucioneve demokratike funksionale edhe disa pikat të tjera që në fakt po thuaj se 90% tekstit kishe të bëje me këtë memorandum apo si të them për partneritet me Maqedoninë. Pra këtu mashtrim, nuk ishe mashtrim, ai lexoi në qëse atë e kërkoj edhe vetë Ivanovi dhe në fakt këtu s'kishe shka të bëje Ivanovi sepse ditë më parë tha se kërkon ndim edhe prej Amerikanve e ndimë Amerikanve pikërisht që ndron në këtë dokument për partneritet cilin pjesën dërmuse të tekstit atë ditë e lezoj Zaevi kur i dha garancë në thojza të them për jo për për unitaritetin e Maqedonisë e kështu me radhë, kështu me radhë. A duhet avancimi i gjuhës Shqipe të votohet para votimit të qeverisë, apo të lihet kjo për... Jo, para, s'ka mundësi si para votimit të qeverisë. Sepse Alianca, për shembull, kërkon që para se të votohet qeveria, deputetët e shumicës së re parlamentare të votojnë ligjin për avancimin e gjuhës Shqipe. Se siguri. Kështu, ligji
Dhe kjo është një nga pushtet e aleancës. Ligjin aktual nuk e di si është formuluar, apo më duket se edhe zdia ka ligj, ndes ka ligj, më duket se. Ja, kështu që nuk ka ligj për përdorimin e gjuhëve, që përdorin së paku 20% të qytetarëve. Ajo është pjesë pjesë që ka dalë nga dokumenti i Ohrit dhe është element kushtetutar. Jo, ligji veçantë. Ligji për përdorimin e gjuhëve, të cilët e flasin së paku 20% të qytetarëve në Republikën e Maqedonisë, ajo ka të bëjë për përdorimin e ligjit në territorin, se në qoftë se është për 20% bëhet fjalë për territore të caktuara, për komuna këtu me radhë. Jo, kjo është ligji i gjuhës shqipe. Jo, në rregull. Ky ligj mund të hyjë në përpunim, por në aspektin juridiko kushtetues këtu duhet për ta bërë ndryshim se duhet bëhet për të qenë në tërë territorin e Maqedonisë, duhet bëhet ndryshim kushtetutar. Për të bërë ndryshim kushtetutar në këtë raport forcave nuk mund bëhet. Po për avancim të gjuhës? Për avancim, ajo do të jetë, mund bëhet dhe një liq parcial, do të ishe qenë. Në këtu duhet gjindet zgjidhje ma globale dhe afat gjate. Jo, mbas 4 vjetëve në një mandat tjetër për sëri ne të fillim, nga fillim, ajde të shovim, a përdoret gjuha në tërë teritorin, apo së përdoret në tërë teritorin, e kështu me radhë. Për të përdor gjuhën në tërë teritorin, ato që thash në fillim, ata që kanë zhvillu biseda në Ohër, ta kishin regullu këtë. Edhe këtë duha them, fillimisht ka qenë ashtu. Mandej, dhe më thanë, faktorin ndërkomtar, në mbikëqyrin e faktorin ndërkomtar, edhe të ndjerit që u dheqët e ko bisedet në Ohër i kryetari i Republikës Maqedonisë në aksident Trajkovski, projekti fillestar i përdorimit gjuhës ka qenë pikërisht në tërë teritorin. Mandej u bë ndryshimi, se në fakt ne nuk e kemi dokumentin original të Ohrit të nënshkruar në Shkup. Në Shkup janë bë ndryshimet e ati edhe preambula ndryshoi, edhe përdorimi i gjuhës ndryshoi, edhe shumë gjëra ndryshuan dhe kemi nën presionin kuptohet të opinionit Maqedonas dhe e kemi këtë formë të dokumentit të Ohrit prej ku kanë dalë edhe kushtetuta ka dalë edhe ligjet mandej. Unë edhe në njërë të precize saksisht nuk e di si qarë parashef në qarë forme zbatohet a i liqë, por për të marë formën e përdorimit në tërë teritorin e Maqedonisë, do ndryshim kushtetutar, që në këtë fasë nuk ka mundësi në këtë raport të forës. Unë në këtë rasë do të unë të lidhja të njëjtin mendim, për shkakun do të merrë rastin që proklamon lidhur me përdorimin e gjuhëve pra zyrtare shtetërore në Republikën e Kosovës, është shumë e qartë kushtetuta e Republikës së Kosovës, në tërë territorin e Republikës së Kosovës, gjuhë zyrtare është gjuha shqipe dhe gjuha serbe që avanson shumë gjuhën e një komuniteti dhe në këtë rast pajtohem që poqëse ju qasemi pra arrijet që të bindën gjithë subjektet politike që të qasemi ndryshimeve kushtetuese pra me 2/3 të votave që gjuhë zyrtare në Republikën e Maqedonisë të jenë gjuha maqedone dhe gjuha shqipe dhe gjuhët e komunitetëve tjera, sigurisht që kjo është zgjidhja më e drejtë për arsye se në momentin që zgjidhet diçka me kushtetutën, baza parimore është më e reflektuar. Unë doja të theksoja edhe një moment të paushkëputur nga tema përkatëse. Me që kemi këtu doktorin, në aspektin mjekësor thuhet që aqko sa paraqitet smundja, nëse nuk ka boj, aqko duhet edhe me ushëru. Sistemi juridik, vështësitë e sistemit juridik në Maqedoni, hasen që nga viti 1923-1924, që pas luftës së ditë botërore, që momenti kur konstituohet ish Jugoslavia, që ishë momentin kur Maqedonia konstituohet si njësi në kuadrat të Federatës Jugoslave dhe gjithë problemet vazhdimisht janë të rëshëgu, që nga kushtetuta e pare vitit 1926-63, kushtetuta e vitit 1974, edhe pse ka qenë më avansuar, kushtetutën e vitit 1991 pas braktisjes së komunizmit, sistemit monist, kishte një shpresë, por përsëri pozita e komuniteteve shqiptare nuk ishte në nivelin e duhur, edhe pse kemi avancimin në vitin 2001, do thot, me nënshkrimin e marrëveshjes Sohrit, pra që më vonë dëshiroj të ndalim të një premisë shumë e rëndësishme që është, o më ndoshta premisa kryesore që e kemi një mekanizëm shumë të mirë në shqiptarët parimin e badinterit, por atë do doja më vonë për hir të
transparencës për të kohës dhe të kolegve, dhe mendoj që reflektimet në krijimin e krizës politike unë mendoj që janë trashëguara shumë vite, për arsye se edhe këtu unë mendoj që gjithë partitë politike, gjithë politikanët, është momenti kur definitivisht gjithë të reflektojmë, të reformohet sistemi juridik, edhe do të jetë më smirti dhe betejë në mes të rivalëve politik të themi le zhvillohet në mënyrë në kushte më reale, më transparente dhe të bëhet një betejë për sundimin e ligjit, jo për te kalimin apo mos funksionimin e institucionit fremder. Atëre, pse Macedonia u balafaqua me një pytje për gjithshme kështu, me një situatë të këtil politike dhe kemi një epilog si që kemi, pra në pah dollën dhe kishte debatet të shumëta për atë gërshetimi interesave pro-perëndimore, gërshetimi interesave ruse. Blerim, po fillojmë me gjithë. Dy fjallë saj për këtë ligjit për gjuhët, va. Mendoj që nga 2001, që nga nënshkrimi marveshës e Ohrit, janë bërë disa ndryshime saj për këtë përdorimit të gjuhëve. Dhe sa do që është kritikuar dhe të gjithë kemi qenë të pak naqër me zgjidhin që është bërë në ato momente që është bërë, sepse dyherë me sa mbajnë menën, ka pas ndryshimit të ligjit. Dhe në Macedoni që nga 90-a nëse analizon, gjithmonë problemet kër kanë qenë pyqe kërkesat e shqiptarve, kanë qenë zgjidhje parciale. Në më thonë, sot dhe bëjmë kështu, mandatin tjetër dhe ta bëjmë ndryshë. Mendoj që kjo që u bë ligji për përdorimin e gjuhës shqipe në vitin 2012 ishte një bazë e cila dëshmoj se ku çalon përdorimi i gjuhës shqipe. Dhe ajo që do të ishte zgjidhja më e mirë shembulli i Kosovës, por në Maqedoni nuk mendoj se do të vijë ai shembull dhe do të vijë në shprehje për miratim përderisa gjitha subjektet politike shqiptare synim kanë pushtetin. Nuk ndodhi konflikt në Maqedoni, unë nëshkru një marveshje dhe sa probleme dolen më sandej në implementimin e saj. Dhe pa diçka të madhe në Maqedoni, në aspekta mardhënjave ndërëtnike, unë nuk e besoj se gjuhën shqipe të përdore të gjëvgjeli. Dhe kjo, partit politike më shumë e përdorin këtë si kamuflaj dhe si për të grumbullu pojena politik, ashtu si qështë edhe qështë e ridefinimit të zonë, se doli që nuk ishte ridefinimi i shtetit, po ishte ridefinimi i pushtetit. Dhe talja e kësaj me këtë qështje, ka shi atyre të cilët e votojnë partit politike, është e pafalshme. Pra ndaj mendoj se ligji i vitit 2012 për përdorimin e gjuhës vendosi themele. Tani, me këtë ligjë, me që është e pamundur ndryshimet kushtetuese, po edhe si kur të ishin votat, unë nuk jam i bindur se dhe ta mërë të guximi një parti politike Macedone, të bashkot me shqiptarë dhe thujë, hajtë të ndrojmë kushtetutën dhe ta bëjmë ligjin e gjuhës në gjithë teritorit. Kjo nuk e besoj se dhe të kishë ndohë. Pra ndaj, mendoj që ligji që tani ligji që i cili do të vijë tani në rënd dite mendoj se do të jetë më i avancuar dhe dilemat, dobësitë të cilat i kishte ligji para prak mendoj se do të përmirësohen dhe është shumë e rëndësishme që vlerësoj unë që çështja e përdorimit të gjuhës shqipe të mos i lihet vullnetit të mirë. Po të gjitha pikat dhe presjet, profesori e di shumë mirë se si bëhen ligje, se një presje në një nen ndryshon shumë, prandaj të ofrohen ekspert të definohen çështjet mirë dhe të mos i lihen gjërat vullnetit të shohim defilim të një ministri, dërsa është një ministri shqiptar, shkruar aty ministria e pushtetit lokal të zonë. Nesër nuk është ministri, hiqet e para pun që bëhet, e para pun që bëhet në atë institucion, hiqet bishkrimi shqip. Ndryshon, qështjat duhet të definohen me ligj, të kryohet një institucion për që do të ketë për bazë një kompetencë bikqyre, inspektorat, ashtu si qka gjdo ministri me sa dion inspektorat, të formohet një inspektorat. Ai që thënë ligjën e gjuhës, të preket në gjep. Kur preket në gjep, zgjidhen qështjat. Në pytjen që e parashtrova rreth gërshetimit e interesave pro prendëmore dhe pro ruse. Kjo mendoj që nuk do shumë koment, por përshkak se në momentin e tani shumë në Moskë kemi presidentin e shtetit. Më dhënë,
sikur mos tishin këto çështje, edhe mos tishte mos tisht gërshetimi i forcave të mëdha në Maqedoni, por në Shqipëri dhe në Kosovë, situatat sepse kjo kaotike, situatën po, situatat kaotike do të vazhdonin edhe më tej. Ardhja e ndihmës sekretari zotit të tij në Ballkan zgjidhet çështje. Por ajo që është me rëndësi Maqedonia për dallim nga Kosova dhe Shqipëria ka specifikat e saj. Nëse atje ndikimi, nëse në Shqipëri ul Berishën, atë Bashën dhe Ramën, në Maqedoni është pak më vështirë, për shkak se u krijuar një bindje se Maqedonia dhe filluan edhe publikisht të diskutohet se Maqedonia përveç bashkimit evropian ka dhe alternativa tjera. Kjo alternativa tjera nuk kuptojnë se çfarë janë. Dhe për Maqedoninë mendoj se çdo paramendimi ndonjë alternative tjetër përveç bashkimit evropian është shumë e dëmshme. Dhe madje është edhe e paralizueshme nëse shohim nëse kemi parasysh investimet e bashkimit evropian që sot e kësaj dite bëhen me të mëdha në Maqedoni, po edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku para praktikisht zoti Luma përmendi edhe partneritetin strategjik. Dhe unë mendoj që nuk do të tolerohen situata të tilla, avantura të tilla, të cilat deri tani kemi pas në skenë. Në qoftë se 2-3 fjalë lidhen me këtë po shkurt. Kështu, duhet nga një kënd vështrim të shikojmë problemin e sferave të ndikimit. Maqedonia është në Ballkan. Ballkani si sferë geostrategjike ka qenë gjithnjë nën observime të ndryshme. Nën observimin shekuj Tazam 150 vjet apo 200 vjet më parë të Austro-Ugarisë në një anë, Rusisë në anën tjetër, Turqisë. Atëherë ka pas tre ndikime të forcave dominante në rejon. Me kalimin e kohës, me sprapsjen e Turqisë, vazhdon dominimi lindor dhe ai perëndimor. Dominimin lindor, dominimit lindor, kushtimisht lindor se Rusia i prin, domethënë nga ky kanë vështrim, kurse perëndimi tash Europa Uniori me ndryshimet në Europë, në rënjen e perandorisë austro-ugareze, atë e marrin forca tjera geostrategjike në kohët e fundit e kemi Unionin Europian. Tashi, Maqedonia, vetëm si Maqedoni, nuk ka mundësi të bëjë ndikime jashtë këtyre sferave. Ndikimet bani përpjekje Rusia, edhe më të tje bani përpjekje, për mes Sërbis dhe Maqedonis, ende të ketë ndikim geostrategik dhe politik në Balkan, por panvarsisht prej kundërvënjeve të mëdha në Serbi, edhe Serbia do t'jetë e detyruar si Kroacia, Mali, Zi edhe të tjerë, t'jenë pjesë e paktit perëndimor nën ambrellën e NATO-s dhe Unionit Evropian, kështu që atje ke Bullgarinë, ke Rumaninë, Maqedonia s'ka ku të shkonë. Greqia aty është, Shqipëria veç me hyrjen në NATO, dhe me sigurin brenda këti mandatit të kësaj qeverie ka ngjasa Maqedonia edhe të pranohet në NATO, në një të ardhme të afërt, dhe me këtë mbyllen edhe dilema tjera, edhe friga eventuale, të them, e Maqedonasve etnik, kashi të azam sigurisë të tyre kështu me rap, pra, për kundra vazhdimit të Rusisë të bëjë diçka për interesat vetë, ndoshta në ndonjë rejon të ati atje ku ka interesa edhe ma të mëdha se vetë Balkani, Balkani definitivisht do tjetë në ndikimin e interesit geostrategjik perëndimor. Euro-Atlantik. Shkur që lutëm, sepse jemi fare në fund. Këtë që e tha zoti Luma, Maqedonia për një periudhë shkurt apo afat mes më afat gjate, mbe kusht i kësaj qeverie. Unë nuk kam dëgju, ndosha mund t'jem gabim, nuk kam dëgju që një shtet i cili pretendon mu inkuadru në bashkimin evropian edhe në NATO mba të burgosur me vdekje. Prioritet i qeveris ashme është rishqyrtimi i dënimeve ndaj shqiptarëve që janë bë me vdekje. Duhet ndryshohet rasti Sopotit, rasti Mostrës, gjitha ato rastet cilet shqiptarët janë dënum pafajshëm edhe kanë marë dënimin kapital me vdekje. Kjo do tjetë një udhë rëfys se ne këtë
këtu në Maqedoni mund t'ja dalim edhe në situata më të rënda në bashkëqeverisë më të tutjeshme me lidhjen socialdemokrate maqedonë. Profesor, ne shpresojmë se drejtësia do të vijë në vend me gjithë ato. Pa tjetër, sigurisht që fatmirësisht kësaj radhe që si zakonisht edhe me ndikimin e shteteve të bashkuara të Amerikës, mendoj që u arrit një hapërim shumë i lartë në kuadër të zgjidhjes së krizës politike në vend, që reflektoi edhe me zgjedhjen e kryetarit të kuvendit, dhënien e mandatit dhe tani me zgjedhjen e qeverisë. Unë pikërisht në aspektin tim profesional dëshiroj të them vetëm dy fjalë për fund, nisur nga fakti që në harmoni me kushtetutën e vendit, ligjet pozitive, sistemin juridik në tërësi të Republikës së Maqedonisë, por edhe praktikat parlamentare të shteteve tjera, qeveria, pra në Republikën e Maqedonisë kryesisht, është bartë se pushtetit ekzekutiv, ajo është përgjegjëse për cilësinë e zbatimit të ligjeve, dhe pikrisht ato dilema, ato sfida që ne i mendojmë se si do të zbatohen në praktik, pikrisht këto mbeten sfidë e qeverisë së re, pra qeverisë së koalicionit, qeverisë që do të zgjidhet në bazë të rregullave parlamentare. Dhe unë mendoj që atë që than edhe pjesëmarrësit këtu në emision, pajtohem që tani më ja edhe mbi dy dekada funksionon edhe Universiteti të Tovës, universitetet tjera që ka kuadrat përgatitura profesionale në gjitha lëmit dhe pikrisht qytetarët tani janë në fazën kur ata presin nga anë e qeverisë shërbime më të mira në gjitha sferat, si në sferën themi të infrastrukturës, të arsimit, shkencës, teknologjisë, kulturës. Dhe në këtë rast besoj që premisa, qëllimi kryesor i qeverisë reformuese që ne themi, do të jetë ajo që ajo të kontribon në krijimin e një administrate publike që do të jetë profesionalisht e përgatitur mirë, politikisht do të jetë e përgjegjshme, teknikisht jetë e pajisur dhe të jetë në shërbim të qytetarit, për arsye se tendenca, qëllimi i reformimit të rendit juridik është që ne si qytetar dhe secili qytetar në mënyrë të drejtë, të barabartë, të trajtohet dhe të realizon shërbimet e tij duke filluar nga komuna, nga rajoni i cili jeton, për arsye se ai ka nevojë me nxjerrje një dokument, me kryer një shërbim në shëndetësi, në infrastrukturë, në arsim dhe nevojat e qytetarëve janë të thjeshta, po këta thjeshtësitë duhet të realizohen nga anë e pushtetit ekzekutiv dhe shpresojmë që pushteti ekzekutiv të reflektojnë në kuadrët përgatitur sa më mirë, për arsye se unë mendoj që gjitha partijet politike në Maqedoni, pavarësisht aspektin etnik, të gjitha kanë kuadrët përgatitur profesional, kanë programe, gjitha kanë programe të mira të shkruara, edhe mendoj që programi qeverisë së re të reflekton edhe parimin e multietnicitetit, për arsye se Republika e Maqedonisë është shtet multietnik. Tani ne vrejmë që për çdo ditë diversiteti, ekzistenca më shumë komuniteteve në shtetet të ndryshme paraqitet si begati e sistemeve juridike pra të shtetet të ndryshme dhe unë mendoj që Republika e Maqedonisë gjithë qytetarët duhet mburën që kemi diversitete dhe zbashku të aprojmë dhe shpresoj që qeveria e re e cila do të zgjidhet këtë ditë të zbaton në përpikmëri ligjet të cilat do të miratohen nga ana e kuvendit së pikërisht pra se vetëm parlamenti do të miraton ligjet e nëse nuk do të zbatohen në praktika të që thamë në dilemat të mëhershme, atëherë këtu hasin ato dilemat, por përgatitja, propozimi i ligjeve cilësore nga anë e deputetve, shqirtimi i komisionet parlamentare, mjaftë mirë të kësoj doktori në rastet për shumë në edhe disa herë në universitet kemi organizu tribuna qoftë për propozimin e ndryshimeve kushtetuese, kemi patur mendimet tona për ligje të ndryshme, ligjin për në punësit administratës, dhe mendoj debatet publike të organizohen, institucionet mendoj që janë në shërbim gjithë qytetarët, gjithë institucionet qoftë edhe arsimore, shëndetësore, qapin kontributin e tyre, dhe në fund, instancën e fundit, administrata shtetërore publike, për cilën është përgjegjëse qeveria e Republikës së Maqedonisë, mendoj që të kujdeset dhe të krijojnë një hapësirë sa më të mirë për zbatimin e ligjeve në praktik, dhe në këtë mënyrë ne do të jetësojmë reformimin e rendit juridik dhe do të haprojmë sa më afër Bashkimit Evropian dhe NATO-s. Mendoj se gjithçka është e mundur, por vetëm se qëllimi do të jetë fisnik. Faleminderit. Po. Atëherë shohim dhe presim çfarë do ndodhë. Unë ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj në këtë debat. Nga ajo që edhe vetë ju e thatë si bashkëbisedues, do të thonë qeveria e re, kurdo që të formohet ajo, ka punë jashtëzakonisht madhe, pra nuk do të ketë muaj të njaltit. Do të jemi këtu për t'i lavdruar apo për t'i kritikuar për punën të cilën e bëjmë. Unë megjithatë edhe njëherë ju falenderoj për pranimin tuaj. Shpresoj të shihemi në argumentet e radhës.
Të nderuar shikuese dhe juve, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Deri në argumentin e radhës, natën e mirë.